Atëherë, kemi opsionin wireless attack. Me wireless attack do të thotë që neve I marrim të dhënat nga pajisja e internetit që kemi në shtëpi. Ne regjistrojmë të gjithë dhënat e asajt. Më pas, ky ka disa kalkulator me një surf fjalësh botërore, duke përfshirë dhe gjuhën shqipe, cilat bëjnë kalkulimin e fjalëve dhe nxjerrin passwordin. Në vërsi të ndryshme varet nga forma e passwordit të caktuar. Do të thënë, koha fillon nga 1 minutë deri në 1 orë, 1 ditë, 2 ditë, 1 javë. Në vërsi të gjatësisë passwordit dhe kombinimit të fjalëve.